Në 100 vjetorin e lindjes së kompozitorit Regio Mulliqi, Filarmonia e Kosovës organizoi koncert për jetën dhe veprimtarinë e tij. Kompozitori Mulliqi është ndër të parët krijues të këngës korale, si autor i simfonisë së parë shqiptare në Kosovë, e i së dytës në muzikën e gjithëmbërshme shqiptare përfshir edhe Shqipërinë. Drejtori i Filarmonisë së Kosovës Bakia Shari tregoi se Filarmonia e Kosovës ka shpall vitin 2023 si viti i Regio Mulliqit dhe përgjatë gjithë sezonit do të rikthej në programin e saj vepra nga krijimtaria e njërit prej kompozitorëve më eminent shqiptar. Me që është një jubile veçantë 100 vjetori dhe me që kompozitori Regio Mulliqi konsiderot si prej kompozitorit parë kosovar, andaj edhe sonte në program me patëm dhe simfoninë e tij të parë, që është edhe simfonia parë kosovare, ndërsa themi që simfonia e tij e dytë është e dyta edhe në barkë kombëtare. Andaj edhe kjo është arsyeja që Filarmonia e Kosovës ka vendosur që ky vit, domethënë për gjatë tërë vitit, në koncerte të ndryshme të shpalosim veprat e Regio Mulliqit në format të ndryshme, me orkestër, me kor, vokal instrumentare dhe kështu me radhë. Orkestra e Filarmonisë së Kosovës u drejtua nga mjeshtri francez-zviceran Antoine Margie. Ai nuk kursiu fjalët e mira për orkestrën dhe kompozitorin Mulliqi, ndonë se kjo ishte hera e parë që ka luajtur një vepër të tij. To be very honest, I didn't know this composer. Të jem i sinqert, nuk e kam njohur këtë kompozitor më parë dhe më është dashur që të studioj dhe të zbuloj muzikën dhe shprehjet e tij në mënyrë që sot të shkojë çdo gjë mirë. Sigurisht se asnjëherë nuk është e lehtë të vish nga një kulturë huaj dhe të vendosesh në një muzikë të panjohur më parë, kështu që jam falendërues muzikantëve për mirë kuptimin dhe bashkëpunimin e tyre. Dua të ndalem pak të bashkëpunimi që ka me korin dhe orkestrën e Filarmonisë Kosovës. Bashkëpunimi është çdo herë më i mirë, po flas në mënyrën se ndihem çdo herë më shumë, po familiarizohem me ta dhe mendoj se nga hera fundit që kemi interpretuar bashk janë në një nivel më të lartë. Është ndjenjë mirë të shoh këtë ndryshim sepse kemi punuar goxha shumë vitin e kaluar. Janë të mirë dhe të hapur ndaj punës. Është knaci për ne. Po ashtu në këtë koncert në rolin e solistit është rikthyer koncert mjeshtri i Filarmonisë së Kosovës Visar Kuqi, për të cilin ky koncert solli emocione të veçanta, duke arritur ta menaxhojë edhe situatën kur violina e tij nisi të çakordohet. Për mua është ndjenjë shumë e veçantë, se është hera parë që luaj këtë vepër, edhe është një prej veprave nështë më të bukura të shkruar për violin, edhe u prit mjaft mirë për publikut, e pata një emocion të veçantë, një komunikim, kështu që për mua ka shumë speciale sonte. Po bashkëpunime me Filarmoninë e Kosovës? Po, e thash edhe ma herët në një intervjist që gjithmonë është mas fështiri njeri u kur duhet në shpinë e vetë më prezentu, se unë e punoj në Filarmoninë, jo më dhecë këtu, edhe gjithmonë është të më thonë një përgjithsi ekstra, po shumë mirë ka shku, provat kanë shku shumë mirë, kolegët kanë qenë shumë përkrahës, shumë kanë ndihmu, e sidomos edhe dirigjenti jashtëzakonshëm i cili e njifte shumë mirë veprën dhe ishte i përgatitur për çdo situatë, kështu që edhe në koncert u pa ajo. Pjesa e parë e koncertit ishte rezervuar për prezentimin tradicional të pianistëve të rinj. Këtë herë me fituesën e çmimit pianist i ri 2022, Vesa Berishën, e cila interpretoi kohën e parë të koncertit për piano numër 3 nga Beethoveni. Ajo për Radio Televizionin 21 tha se për të, ky koncert ishte një ëndër e bërë realitet. Ky koncert ka qenë njëra ndër ngjarjet më të rëndësishme gjatë karrierës time pianistike. Unë tash studente e vitit parë mund të them që kam qenë shumë e përmbushur edhe shumë e fat që kam performuar me Filarmoninë e Kosovës. Atelieri e Pallatit të Rinisë dhe Sportit, aty ku edhe u mbajt koncerti, ishte e mbushur plot me familjar, personalitete kulturore dhe artdashës të muzikës, të cilët me anë të duart rokitjeve.
Pas çdo interpretimi treguan se e shijuan programin e këtij koncerti. Ndonëse salla nuk ishte hapësirë të mjaftueshme. Shumë prej adhuruesve të muzikës shfrytëzuan korridorin e një kati më lartë, që përshkon dy anët e ateljes. Interpretimi original i Bareshës emocionoi të gjithë në sallë. Dashamirët e muzikës që ndoqën këtë koncert për Radio Televizionin 21 shpalosën për shtypjet e tyre. Kanë qenë dy seles të mrekullueshëm. Pianistja që është fituese pianisti 3 të edicionit fundit, edhe koncertmeshtri Visar Kuqi. Orkestra ka qenë shumë mirë, atmosfera, salla ka qenë plot për plot. Nxënësa ka pas shumë sa komunit me vrejt, kështu që bashkë ka qenë bukur. Ishte kënaqësi sonte të merja pjesë në koncertin e Filharmonisë me vetë faktin që sonte shënohet 100 vjetori i lindjes së kompozitorit të shquar Rudi Mulliqi. Pastaj ishte kënaqësi të shohim edhe rikthimin e Visar Kuqit të mjeshtrit, po ashtu edhe pianistes së re dhe natyrisht gjithë orkestrës. Vetë interesimi ka qenë madh, tregon për peshën që Filharmonia si institucion ka në jetën kulturore të Kosovës, po natyrisht edhe koncerti i mbrëmshëm i sonte me cilësi ishte natyrisht shumë i zgjedhur dhe shpresoj unë për u pëlqyer jashtëzakonisht shumë nga gjithë. Kori dhe orkestra e Filharmonisë së Kosovës do të prezentohen me dy koncerte në Portugali, në ndrejtimin e Bakeja Sharit. Në programin e tyre do të ketë edhe vepra nga kompozitori Regjo Mulliqi. Këtu në studio kemi kënaqësinë që ta kemi kompozitorin e njohur shqiptar, zotrin Rafet Rudi, me të cilin do të diskutojmë sa i përket jetës dhe veprimtarisë së kompozitorit Regjo Mulliqi, pasi që, siç e kuptuam edhe përmes kronikës, viti 2023 do të jetë vit kushtuar atij. Kjo gjë është bërë ditur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në bashkëpunim me Filharmoninë e Kosovës. Zotri Rudi, faleminderit shumë për kohën. Atëherë, besoj se patëm rasin që të shohim edhe nga pamjet që patëm pakës më parë për mes kronikës, se ishte një koncert madhështor me shumë të ftuar. Besoj për shtypjet mira patët edhe ju. Po, gjithsesi, merë mirë, unë e kuptova nga uthesit e Filharmonisë, që do t'jenë tri koncerte gjatë këti viti, pa, ku në të cilat do të përfshien do një vepër e kompozitorit të Regjo Mulliqi. Unë mendoj që mirë është t'jepot hapsirë, parimisht unë njëm që Filharmonia duhet gjithmonë të krijon mundësi për prezentimin e autorve tanë, por në këtë rast, kur është fjala për një personalitet të tillë dhe kur është fjala për një jubile të tillë, 100 vjetorit, unë mendoj se është një planifikim i mirë dhe i meritor. Një gjë të tillë, Filharmonia do e bëjë edhe sonte, do të shfaq njërën nga veprat e Regjo Mulliqit në koncertin që do e kenë në Portugali. Po, nuk e di ta më programin, por kjo ka një rëndësi të madhe, por zotri Rudi, kur kemi personalitete si ju, ne mundohemi që t'i shfrytëzojmë në maksimum të gjitha informacionet njohuri që kanë për ata që kemi zgjedhur që të flasim. Dhe ne do donim që të flisnim për Regjo Mulliqin që nga fillimet e tij. Nëse marrim dhe shikojmë historinë e tij, na del që ai së bashku me Lorenz Antonin janë ndër të parët kompozitor shqiptar në Kosovë, përfaqësuesit e parë të kompozitorëve të themi të ish Jugosllavisë. Kemi të drejtë? Po, gjithsesi, ashtu ne i perceptojmë dhe ashtu është. Do më thënë, atë janë pioner të muzikës sonë klasike, gjithmonë duhet ta keni parasysh këtë zhanri muzikës klasike. Donë sa ata e marë dhe me zhanre tjera, po si të qoftë pesha e tyre është posaçërisht e madhe në këtë domen, për shkak se në fillet, do më thonë, të muzikës, të zhvillimit të këti zhari të muzikës të ne, ata kanë qenë të parë, do më thonë, ata të vetëmit kanë qenë
të them njerëz që i kanë ditë notat, që kanë qenë më direkt të lidhur me këtë lloj muzike, për pos kësaj duhet sekur se Regjoja në do më thonë si fari i ri, ai edhe ka fillu studimet e kompozimit në Beograd. Do më thonë, është i pari që është i orientuar krejtësisht, apo i drejtuar në, do më thonë, në këtë lloj krimtarie. Donë se si që djetë, ai interpret këto studime, do më thonë, në fillim të viteve 50-a, për shkak se ka pësu, do më thonë, një problem, është ka qeni burgosër, apo, por është ajo valja e inform biros që ndoshta nuk vlen shumë ta shtëndalime në të, por si do qoftë, do më thonë, ai nuk ka mbaru studimet, nuk i ka vazhdu dhe kursësi nuk ka diplomu, por si do qoftë, që në fillim, do më thonë, në rinin e ti, është vrejt ai orientim i ti drejt, do më thonë, një zhandri që të një fare s'ka pas, apo, dhe që është në kuptim një perceptojmë dhe nderojmë si një prej pionerve të muzikës to. Pra ashtu të si që u tha dhe në kronik, por edhe gjatë bisedës këtu, zotri Rudi, kompozitori Mulliqi ka qenë ndër të parët krijues të këngës korale dhe si autori simfonisë së parë shqiptare në Kosovë dhe si i dyti i muzikës së gjithë mbashme të shqiptarisë. Ta sqarojmë këtë pjesë? Po, shiqoni, do më thënë, ai në vitet 50-a ka punu, ai ka qenë pedagog, do më thënë, ka qenë pedagog në shkollën e parë të muzikës dhe ne në Prizren. Si që do shta e dini, nga viti 48 është formu shkolla dhe aty ka fillu Lorenci dhe më pastaj edhe Regje dhe aty kanë punu. Naturisht që është krejtësisht e pritur që ai fillet i ka pas në zhanrin, në këtë gjinin e muzikës korale, për shkak se ende në atë kohë nuk ka pas orkestra, e jeta ka qenë shumë pak e zhvillume, dhe kanë qenë të lidhur me korin e shkollës së muzikës, apo, dhe veprat e tia jonë krejtësisht modeste, ndonëse në këtë gjini, ndonëse pikrisht në atë kohë viteve 50-a, dikur ndoshta në fund të viteve 50-a, e kryon një prej veprave tona margaritar të muzikës korale vjeshtën, do më thënë është një vepër korale shumë e njërë, që është këndu me vite, do më thënë në repertuar të gjitha koreve që kanë vepru këtu, qoftë të shkollave, qoftë korit profesionali dhe korit të filharmonisë. Dhe, kras kësaj, do më thënë, ai në momentin kur e braktis Prizrenin, edhe Lorenci, edhe Regjoja e braktisin Prizrenin dhe vazhdojnë punën në Prishtin në kuadër të Radio Prishtinë, se Radio Prishtinë, radioja e jonë e parë është ka qenë në Prizren dhe pastaj kryeqendra e Kosovës është bartë në Prishtinë dhe naturisht radiostacioni ynë i parë është bartë në Prishtinë dhe ka pas interes radioja për njerëz të, do më thonë, profesionistë. Ka dhe një kontribut të madhë në këtë pikë të karierës të tine. Po, gjithsesi, do më thonë, aty në të vërtet fillon krijimtaria ma qenësishme e ti, në kohën kur ai vjen në Prishtinë, kur fillon të punon në Radio Prishtinë, dhe aty duhet të ashtë të lidhet me ambientin që ka qenë në atë kohë. Ne dim si fakt, ndonë se kemi shumë pak dokumente lidhur me këte që duhet të them, 53-shën këtu është formu orkestra e parë simfonike, ka fillu punën në Prishtinë.
Do thot, ajo ka qenë orkestër që ka punu njerë pran qytetit, njerë pran radios, mm-hmm. apo lidhur gjithmonë ka qenë me radio. Do se ka pas ndërprerje të shumëta, këte duhet thëmë. Do se objektivisht historia tamam e orkestrës nuk është e qartësume, por kjo është sigurisht ky vit si nismë e orkestrës. Dhe me që orkestra do më thënë ka pas nevoj për vepra që lidhen me ambientin ton, me muzikën ton, ata, po, ata përpos veprave klasike, veprave që sigurisht që kanë qenë te për modeste, ato duhet të dini, do më thonë mund këtë qenë aty do një Schubert, do një Mozart, do një Beethoven, në mënyrë krejtësisht, amatore, por si të qoftë ka egzistu, ai zhandër i muzikës të ne në fillim të viteve 50-ta, në radio ka pas nevoj për vepra që lidhen me gjuhën Shqipe, apo? Dhe ata kanë fillu, edhe Lorenci, si do mos Regjia, për këte është i njoftëm, që të bënë përpunime të muzikës popullore, do më thonë, ajo është qujtë muzikë e stilizuar. Është interesant një term. Po se ka motiv kryesor të themi në krimtarin e ti, ka muzikën popullore, shqiptare, po, të cilat në një farë mënyre modifikon dhe bën të pranueshme për koma. Do më thënë, e shkruar për një formacion të orkestrës kushtimisht simfonike, jo simfonike e gjërë, krejtësisht e ngushtë, por jo vetëm për instrumente popullore, por edhe për një orkestër të muzikës klasike. Andaj, do më thonë, ne kemi incizime të shumëta të këngëve tona popullore që Regjia i ka stilizuar për orkestër. Ato janë shumë modeste, por tregojnë një afinitet të ti për muzikë klasike. Krasaj, për pos kësaj, do më thonë, për pos kësaj gjinie që është quajtur muzikë e stilizuar, po akcentoj se këtë në Shqipëri apo në rrethe tjera nuk ekziston kjo terminologji, por kjo terminologji është përdorë këtu të ne, në atë kohë. Ai, do më thënë, për pas kësaj muzike, ka qenë ambicios, si pas të gjitha gjasave, kështu në vitet 50-ta a e shkruan edhe simfoninë e parë, të cilën ne e ndëgjum 2 ditë, 3 ditë për para, që është një vepër ambicioze, krejtësisht tjetër nga këto lloje e muzikës që për cilën fola, muzikës e stilizuar. Dhe ajo vepër s'ka mundur të ekzekutohet në atë kohë, dhe nuk është ekzekutuar. Është interesant se ai veprat nuk i kanë dëgju, veprat më të mëdha gjatë jetës, do të thënë, krimtarisë së tij, sigurisht edhe simfonin, por ajo tregon, do të thënë, talentin e tij, orientimin e tij, kur është fjala për muzikën simfonike, dhe unë e konsideroj Regjën si, do të thënë, kompozitor ton të parë të muzikës simfonike. Është e vërtet që ajo nuk ka arrit nivellet profesionale që ma vonë kompozitorët tanë do të kenë. Por si fillim është jashtë akurisht e vlerë. Por rëndësia historike e ti në këtë drejtim është e madhe. Edhe një detal që lidhet me këtë simfonit parë që ne e ndëgjuam, kjo partitura saj është humbë, po, dhe para 15 vite është arrit që ta kemi si duket përmes dirigentit Barri Qela, cilë duket se e ka pas në bibliotekën e vetë, dhe është realizu para disa vite. Të them edhe këtës se ai në këtë vepër tregon, po them, një afinitet drejt muzikës
simfonik e tregon talentin e vet dhe duket se kjo vepër nuk ka shënime të sakta, s'pari duhet të them, por logaritë që është shkrujt në mesin e viteve 50-a, ka gjasa që kjo vepër mund t'jetë edhe vepra e par, simfonia e par në të kompozitorve shqiptarë. Për shkak se dihet se Çezgzadeja me simfoninë e tij konsideron si fillestar të simfonist të një formës së simfonisë, por ka gjasa që kjo vepër apo regja të këtë shkruar 1, 2, 3 vite para Çezgut. Por kjo mbetet të hulumtohet. Edhe në këtë drejtim ka rëndësi të madhe kjo vepër. Zotri Rudi, përveç simfonisë numër 1, në koncert dëgjuam edhe këngën Barisha. Gjë që po besoj se nëse nuk gabojmë, mund të jetë kryefjale krimtarisë së kompozitorit regjionit. Nuk them që është kryefjale, është një melodie e thjesht, jashtëzakonisht e bukur, e kështu, domethënë muzikale, e kështu me radhë, por veprën që e ndëgjuam në orkestrë simfonike, ajo është Barisha për orkestrë të madhë simfonikë, të cilën e kanë ndërtu një dirigent i talentum, Gridi Kraja i Tiranës, dhe mund më befasoj, ishte një orkestracion i shkëlqyshëm, dhe do më thonë ishte bon një vepër e qëndrushme, shumë e vlefshme, por duhet të adini sa atë vepër regjia nuk e kanë dëgju, a e kanë dëgju vetë melodi, e ka kryu melodin, e kanë dëgju, do më thënë e dëgju, apo e ka dëgju në variantat të ndryshme të kënduar, do më thënë prej njerë prej në gjmis, po ndoshta dhe prej të tjerve, por si vepër orkestrale, ato e ka bëm Gridi, apo do më thënë të jemi të qarë. Po jo, a e ka po ndërtesën, do më thënë a e ka ndërtu, ndërtesën. Kur flasim për Regjo Mulliqen, përveç që e falem pa tjetër simfonia numër 1 që ka rëndësin e ti, e sa, jo vetë historike, në përgjësi në muzikën shqiptare, Regjoja mbi të gjitha kam bindjen që në popull njëhet me Barishën. E përmendët ju, ka aqë shumë variante të kësaj këngë, të kënduar nga këngëtarë të ndryshëm. A mund të themi, Zotri Rudi, që pikrish fakti që i kam bjetuar kohës kaqë shumë dhe gjithmonë është aktuale Barisha, dhe sjellët në format të ndryshme dhe gjithmonë t'ingullon bukur, është e gjitha meritë e ti në kuptimin që si kur e ndjente që njerëzit gjithmonë do t'a donin folklorin të kombinuar me elementet të muzikës, të themi tjetër muzikës, më profesionale. Shë që, nuk mohot se ajo është një melodie mirë, një krim, i do më thonë shumë e sukseshme, është e pranushme nga publiku i gjërë, dhe se tjilë gjithësësi vlenë. Por, në zhanën e muzikës klasike dhe regjën si që mendoj se duke të trajtojt, jonë elemente tjera që e bojnë figurën e ti. Shqyqoni, pas kësaj simfonie, do më thonë, apo, aj 72-shën, do më thonë, një dicenje ma tepër se një djecenje, a e kryon kryeveprën e ti simfonin e dytë të ti të quajtur Kosovare. A e është një vepër shumë ambicioze, nuk më të krasot me Barishën. Une nuk po flasë për melodit të saj, do më thënë. Melodit mundet melodit të abonë të mirë edhe dikush që nuk i din notat, a është një diçka tjetër. Kurse kur flitet për muzik profesionale, sidomos për muzik simfonike, atër vlerësimi bëhet me parametra tjerë. Simfonia e dytë e quajtur Kosovare e shkruar në vitin 72, është qësësi kryevepër e ti, dhe do më thënë, me te praktikisht vendosën, do më thënë, bazat, them, e muzikën simfonike të ne. Por, duhet të them edhe një detalj.
viti 72 ndryshon krejtësisht nga jeta muzikore në Kosovë, ndryshon shumë nga ajo që do më thënë Regjo e ka kriju simfoninë e parë. Në fund të viteve 60-ta, tenik vjen një plejadë e kompozitorve profesionist, duke filluar prej Zeqiriaba, prej Esat Rizvanolit njerë, në fund të viteve 50-ta, i cili studion kompozimin në Beograd, Fari Beqirit, Zeqiria, Balatës, do më thënë në Ljubljanë, Rauf Vomit Sarev, unë në atë kohë, do më thënë viteve 70-ta, fillim viteve 70-ta në Baroj, studimet, përfundoj studimet në Beograd, do më thënë rrethanat kanë ndryshu. Ne në atë kohë, kur Regjo e ka shkruaj 72-shin simfonin, ne kemi pas vepra tjera simfonike. Nuk ka qenë situata si kurse mesi viteve 50-ta. Ka pas vepra shumë ma ambicioze në kuptimin e trajtimit të orkestrës. Për shkak se në gjaftë 7-ën, gjaftë 9-ën, i keni vepra të Zëshira Balatës, apo që janë shumë ma të komplikume në kuptimin profesional e kështu me radhë. Si do qoftë, edhe në atë kohë, edhe në atë kontekst, apo që unë për veti në atë kohë këm fillu, jam këthy nga studimet, 73-shën unë jam këthy dhe e di situatën nga afer, unë mund të them se edhe për kundër kësaj se vjen një plejad e kompozitorve shumë të pregatitur profesionalisht, ende që dronë ajo një shtyl e rëndësishme e krimtaris son simfonike. Profesor, jemi veç në minutat e fundit dhe nga regjia po më thonjë që po iken minutat, për nuk mund mos ju bëjmë edhe një pytje tjetër. Ka qenë shumë i rëndësishëm dhe do tjetë shumë i rëndësishëm për muzikën shqiptare regjion në liqi. Por, më thuaj, si personar, si njeri, si ishte, ju keni pasur fatit të takoni i të njihni. Ne e dim që të gjithë që ka qenë ish bashkëroti i të madhës, me Gjinie Pagarutës, ka pas një ndikim shumë të madhë në krim të arinë nësaj muzikore dhe jo vetëm. Por, si ishte jashtë të muzikës, jashtë të artës? Shqo, a i ka qenë i bohem, apo do më thonë një personalitet krejtësisht jo standard, apo a i nuk ka shkrujtur shumë, nuk ka kompozuar shumë, apo ka qenë shumë, si duket shumë i talentuar, apo, por nuk ka qenë i kujdesshëm ndaj krimtarisë vetë, në kuptimin që nuk ka një krimtari pa ndërprerë, apo, do më thonë, a e shkruan të zamë, nuk tjetë mesi vite 50-ta simfoninë e parë, simfoninë e dytë e shkruan 72-shin, me një distancë kohore. Në ndërkohë, a i ka shkrujt edhe në disa vepra vokalo-instrumentale, një kantat për ata, ma vonë, do më thonë, viteve 70-ta, apo 80-ta, do më thonë, a e shkruan edhe një kantat tjetër Jugoslavia që e qunë, do më thonë, ka qenë tip i cili nuk ka qenë gjithmonë afër tavolinës punës. Do më thonë, një bohem që shumë keni mundër të gjeni në për, do më thonë, vendet, në për kafiterit tona, njëjtë si kurse një personalitet artist madhë qëfar ka qenë Muarem Qena, po Mirko Gashi e këshu me radhë. Por, sharmi ti ka qenë në të, do më thonë, aji nuk ka shkrujt, nuk i ka kushtu kujdes te për të madhe krimtaris, po ajo krimtari që po e kalon kohën, po e tregon vlefshmërinë e ti. Dhe mund të them, do shta dhe kjo nuk dihet, se do më thonë 72-shin, aji ka qenë 29 vjetë, dhe pas asaj aji gati se nuk shkruan.
ndonse punon në Radio Prishtinë, është i punësum në Radio Prishtinë, bilen kohën e pjesën e fundit tjetës, kohë të cilin unë kom punu në radio, në atë kohë me kohën profesional, dhe ne imi taku vazhdimisht, kemi ndejt e kështu me radhë. Do më thënë, a i ka qenë i lidhur me Radio Prishtinë si, si kompozitor profesionist, do më thënë është pagu. Pa, pa, pa. Por ironia është se ai në atë kohë mas paku ka shkruaj. Do më thënë, ka qenë pak, do më thënë, i, nuk ka qenë i kujdesshëm edhe ndaj shëndetit, ka qenë në atë kohë dhe do të se ka pas një figurë të mirë, të bukur, kështu, fizike, por do më thënë, në shëndeti e ka lënë, kështu që ai ka vdekë, relativisht i ri, do më thënë pa i bas 60 vjetë, kurse 90 vjetë që në fundit ka shkrujt krejtësisht pak, do më thënë mund thut se një krimtari gati e parandësishme në atë kohë. Sotri Rudin, ju falenderojmë shumë për kohën që ndatë, në mënyrë që të kuptojmë një anë tjetër, po themi kështu më mirë edhe të kompozitorit Mulliqi. Falenderit shumë. Falenderit edhe juve.